Për shkak të erës së fortë, trageti linjës së Vlorë-Brindisi, I cili sot po kthehej nga vendi fshinjë I Italisë, nuk ka mundur dot të ankorohet në portin e Vlorës. Mësohet se brenda tragetit ndodhen 160 pasagjerë të cilët duhet të kishin zbarkuar tashmë në tokë. Trageti ka provuar të ankorohet, por ka dalë sërish në det të hapur, në pritje të qetësimit të kohës dhe forcës së erës. Njoftimet nga kapiteneria e Vlorës bëjnë dije se trageti do të qëndrojë në Rab deri rreth orës 16:00. Ndërkohë, kapiteneria e Vlorës ka bërë të ditur se për shkak të erës së fortë ka pezulluar përkohësisht lundrimin e mjeteve lundruese të vogla dhe mjeteve të peshkimit.